Hacı basayım. Hacı basayım. Kusho? A di, Hacı Basaj, që s'jem konë kurrë skijim. Po ka lidhje me nëntor tash kjo skijimi, qëtash, qëtash skijim? Qysh be s'ka lidhje be, qëtash në tunet e majtë haubën, mu kujtu, s'jem konë skijim as një kështu skijim profesional. E jo skijim, skijim mes li qu kanë më hallë aty nëpër asfaltun qu. Po profesional asi, mik, flamura, knej edhe knej. Nëntor, kerri o prish, o prish, kerri kaput! Po, pe di, pe di, pe shoh dhe une. Mo magor, a kem bash në kuqitit tim? Po mirë dhe nëntor, që ato po mundona me ndreq kerrin, me shku në punë ma shpejt, ma se më thirë person e pa lidhje. U kryt. O Hacı Basri! O Hacı Basri! O Hacı Basri! O, për nëntor, shko po tash. E, a e ki gati me në ajo? Jo, për nëntor ka do, po që s'më vlen, po më merr kohën. Prit, nëntor, qyr, a di kur më thirrë? Ha. Kur ka në insan që ishe për rrjedhvoj, a nafta, në insan që atëherë thirrë, mos më thirrë për pa U lidhje. kry, u kry. E, o Hacı Basri! Ha, A di pse s'nishti? A për rrjedh, ha. Se je bo plak, i ki bo do vjet, për që ato nuk nish. Më nuk nise konkret në home. Që, qysh më plak? Hajtë thujmë diçka. Vetëm diçka, vetëm, vetëm. E, një me, a i ki qitë kumat të dimit ajo? Që, a vështirë që po të nin? Po Ah, kur po hin aty më në hub, nuk e nin, nuk po nihet. Nëse më thirrë persone që U kry, u kry. O, Hacı Basri! Edhe mu më dhimti që kjo. Gol, ku me a di, nëntor. a di se po, a di që ti po më dalish ma lopë se ta ipi. Ta ipi bile po deli meqëm, a shumë po del normal njeri krasi me ty. Shti këtë lopë po dalish. Shko me ta ipi tash këtë mes, shko ta ipi tash tu. Se ta ipi e din që kerrin do të me majtë mirë. Ka thonë se kerri jonë gjysa jetës, njeri e kalon kerr. Do të me majtë mirë, pastërti me Po majtë. më së më lodh, më së më lodh, bo, ti mbasi se ta ipi më ta ipit, ta lidhën e magor. Ani, Ta i për bo, veti e ki, për veti e ki. Hacı Basri, moj veç pak shto, moj veç Nëntor. një sekond. Moj veç pak se du të shku me dhes tash. Sa qaste kritike do, shuri mistike. O nëntor. Je, se moj mo. Jo Nëntor. mëre. E s'më se më doku të nes, e s'ë qove që kom nes. Më u këthuta, u lodha. Du të më shtin kadet, du të më Shtije shtin kadet, vet. du të më shtin Chelsea. Shtije vet. O nëntor, be se s'um përshoj, se më ka prish ky grepi këtu s'um përshoj. S'kom çfarë të bo. O nëntor, veç këqyre që kom nejt njerë. Ja, Po ti ku a shneqa? Po këqyre, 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 këqyre aty ma pur. Ma qa nej, që aty, pa. Ha, o Hacı Basri. Nëntor, riq aty, po shkoj pe dhasi, nëse dhasit kallzoj. O mos e dhëzë. Po mos të dhe shkallzoj. Po, mos e dhëzë. Hacı Basri. Po me ta blu kryt. Mirë mëngjes, Ibro. O, as mirë mëngjes as sen, a? O, mirë mëngjes, mirë mëngjes, Lule, se me do punë qëtu. Ani me do punë. A flajte, a pushove, a? A ku ke idhnua? O, zot, bre. A? A, Lule, më falë se me do punë qëtu be ty kry, se tani po mes mrapa, a din, se bashkë me qef kishum bisedu. Po, nëse nuk vjen keq, i kisha vnu qëtu kufje. E çfarë muzike po ngon? Anglisht. Ani anglisht, anë e qëtu jam të t'ni aty, tu tani qifte linka prej në hall, po mos më bofore ti mu këtu. Ku me ditë që më pas ka përzi, se ja kom bo shofët. Hajde dhe Ibro se pe di se mu pas ke idhnu puna e darkës, po pak vetë kom nguc. Pak? Ani, Lule, mirë është, veç vazhdo. Veç vazhdo, hajtë se nuk të kom edhe une, veç lem qetë. Po në veç njerëz që i duj nguc, o Ibro. Lule, lem rahat, lem, a je mirë, a mos po dën me ta ble një gripostat, kështu me të kalu gripi pak. Ja, ball ke luftu për titullin njeri ma i poshtër në botë, apo din. Që unë po ta jap në titull, veç lem qetë. O, kush po ngjite tau, ku e qarshis për pjete, zenën stojki o me tre vete. O Ibro, Një qaushin o kokan zatete. Ibro, hiq që dhe qëto, hiq që qëto se po du me fol me ty njeri, nga malla ile se pasha zotin i bjen pishman mos më mgu. Qa? Qa me të ngu? Më mgu, Qa po dën me të ngu? po du me dal me ty. Që me të Me dal në darkë. darë? Po, Bashka? po dhe bashkë, edhe po du me kanë bashkë me ty, kështu me dal, qift. S'është e vërtet. Që ka thonë ai, Nëse, nëse njëherë, nëse njëherë të besoj unë ty dhe ti më tradhton, atëherë budalla jam unë. Jo, në të vërtetë budalla je ti, se unë ty të kom besu, po nëse dy herë të besoj unë, atëherë budalla jam unë. Apo? Po. A ne api lënë fajnë, që tash po ngam çka po të thom. Seriozisht. Unë prej ditës të parë që të kom pa diqysh më pati pëlqy, po nuk e kom di qysh qa me bo, se jena në vend punës, se s'kom njoft qysh je, po hajde po ta jap një mundësi që sa mu ke tek, hajde po dalim. Shumë seriozisht e kom. Hajde, hajde, qitni kamera, qitni, djel, djel, hajde, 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 hajde se mirë, e kuptova që po më bën fore. Po nuk o fore, Ibro, s'o fore, shumë seriozisht jem tu të thonë. Ama telefonin të kqyre a je tu inqizu? Që telefona? Po, po, që to, ama. Hape, merre, kqyre. Ama, ku inqizuat, ku xhiru? Aty te kamera, Ibro, ku edhe lejbe se s'jam tu bo fore, Ibro? Ja, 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 Lule, se 100 herë ma ki ngulti, nuk, nuk i ha këtu fore, ma, ja. O, Ibrahima, po, nuk o fore, o burr. Unë që s'di so e, e di, unë tash pe di që ti m'don, edhe krejt, nëse don me kon me mu, po, nëse jo, jo. Ama, raporti profesional ka me met profesional, kur dalim, dalim prej këtu i të shohim qysh e tek pja bojmë. Ama ngo mirë çka po them. Me bo mos me më trajtu qysh duhet sytë mos kemi mi pa qështu. Po, qysh me ditë unë që tash jena na Bashkë për shembull që jena tu kalu ça ndodha. Qysh ça ndodh? A po do me di ça ndodha? Po O, kush po ngjitet të? O, qarshis për pjete. Lete tash Ibro mos më shtin siklet, pash zotin ali, hajt ka puna që ty diçka. Ku, lule, lule. Ça ndodhi kështu e lule? S'di ça ndodhi, Ibro, veç merë që ashtu edhe ndodhi, nëse don mi ra pishmon i bim pishmon së. Jo, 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 jo. A muj veç me shku unë dej n'banjo? Pse dej n'banjo? Të kaj në diham. Lete tash mos më mos më bo fore, mos më shtin siklet, mos më shtin mi ra pishman. Uh, Alla ide. Po ça me bo tash unë? Çka me bo kap nga muzikë që aty. Kjo pëse një që nere ku ngu këtu, a, lule, lule. Ani ka puna naj sen që aty Ibrahim. Po, po, me mujtën. A bën me të përqafa një herë lule. Ibro jena në vend punës, tash. Ani, a muj ka në 4 e 1 minut që atë. Lede mos e bo si fëmijë, alla ide kur ty në çarshi s'din me zhdryp. Ngom ça po të thom mirë. Boni, e boni, e mur vesh dikush që na ju dy jena bashkë kurrë mo qështu s'ki me m'pa. Shumë seriozisht. Në vesh s'më s'ki gale. Uj, nona jem e barki. Unë hajvan, unë hajvan, po normal që unë jam hajvan. Kap kallë mër, kallë në nëntorin, kujnë e hynë, pu, snakën, vrrrr, si barut, për derë tokë, për të këtë një shis, a qjenu. Po ti veç fytyrën tonë e kallzojsh, po më intereson më shumë. Unë fytyrën teme për kallzoj, po unë e magar, unë e magar, mas pari që të kom pru ty deri këtu, kom shku në shkollë, ti kom përmisu në nishat, që Xhemali, o Xhemal! Jo, s'o Xhemali këtu. Krejt nishat, po ti lenë nëntorin të bëhet çoban punë e madhe, çoban në trun them. Çoban, po unë çoban jam edhe sot, e ruj çiftin tonë e ruj. A morre vesh çka po thom, se mos isha kon une, ishe kon ala në qafë dullës ishe kon. Qatje, në pikdimi dhe. Jo në shtëpi, unë çoban, unë çoban, e stu, e stu tash mos e mik për mrapa. Ku po shkon atje? Aha, su më dola, pret, a, e kam thillur diçka. Unë hajvan shkojsha në shkollë, mu rre për nëntor Elshanin. Pse? Se u rre me fëmijë. Rre unë fëmijë. Shumë veshi, shumë veshi. Prit. Hajvan, puq. Ti tani mirë. Ej, ej, ej! Shalish Niki, shalish Niki tash se po ta lidhi. Ai ai më ai më ai më Majmun. Unë s'thirra, morre vesh apo Kush po thirr? Çe kush po thirr? Xhemajli. Allo bre, allo bre, jeni bre normal bre. Xhemajli. Bre Xhemajl, po shuni bre, më shëne gurën, pa jeni normal bre, po ke zyra bre kjo këtu. Që po ju duket vetja që jeni shku në pazar të kerreve, në pazar të gjave, në pazar Ama në një pazar që të të shke, që ka në një pazar? Pazar plastikës. Pazar plastikës e... Grave. Pazari grave, ku jeni, vajtë ku jeni? Në korridor, ngom. Ja, ja ndalë ma qëto, ja i lash punën. Ani, ecë se unë e mira me to, ecë ti. Ecë këtu. Ditën e mirë. Ecë ti. Që jeni unë. Ej! Ai nite, po çaj nite. Ule bre! Shef ku je? Qa pune, a je mirë, si je? Apo lodhesh? Mirë shumë. Që kjo basteria s'o mirë hiq. Gjithë ka hiq, a di që thojnë pleqnia si fëmija? Katastrofë tu plaket e utranu. Që kanë thonë ma herët shef, e qojsh me një gisht përpjet, me 10 gishta s'un e ulish. Qashtu ish fakt. Fakti ish një me qashtu po ndodhke. Me 10 gishta s'un jena tu mujt me ul. Valla jo, bile as dhuna s'mo zgjidhje shef. Nuk po mundesh as me dhunë as me fjalë të mira mu marrë vesh me to. Në to shmeva! A e nite, a e nite mutin. Ka mi bo. Quhet se ko me fol diçka me ty. Ja, s'guxoj. S'guxoj se sipas parashikimeve të motit pritet një reshje e aplikantave bajagi e madhe. Të aplikantat hamomit ja bëshe që thotë këtu, quhet se ko me të kallzu diçka, hajtë se do. Shef, veç pak, val, më lejo të jap një kompliment. Shumë po më pëlqen dizajni i ri që e ki po korridorit. Me a? Pa shumë, po diqy si si çardaki i Taipit, po po më kthen nostalgji. Veç që atje çosh, e shtosh me minder, edhe qesi çdo qeve do sene, shtrina unë e ula atje, me tesha kombëtare, edhe qes cigare aplikantave, me hi mrena kush e ka renin. Si nud, a? Si nud, po. A ti po se zotesh me mua, a? Jo, more, po të kallzoj drejt, po më pëlqen shumë, po më pëlqen. Pa sharop. Si leni senet në parudh, au la? Qysh bre shqiptari avlad? Me sabah vjen ta bën avlad. Po kjo nuk ka logjik bre qysh avlad? Po ti, o zot çfarë populli lodh jena. E thirr shqiptarët, hajde afër, a vetën sëfër, ta bën, jalla nuk po mëj. Hajde, hajde, çu dalim shëtitëm pak. Ja nuk po mëj. Nuk po mëj, hej be normal, be nuk po mëj, populli lodh. Para me ne, me vetë Gjermanin. Vetë para me ne. Dhe Gjermanit, apo guten Tag, Deutscher, guten Tag, ja? E, bist du müde? Po s'ka kuptim, sinqerisht nuk ka kurrfarë kuptimi kjo. Po hajde dhe se s'u bo nomi, se s'ti heqa qinat, s'u bo nomi, dhe hajde shtyni që se më ka du me, me fshi pllakat. Çfarë fshini me të fshime, kë kanë li, li. Kush bëre të fshine, ty po do ka qenë të fshine se është kualiteti lartë, për ndryshe pos unë edhe pllakat e dim se çfarë zhylli ka kësaj de. Oh, që to zhylli ty ta tha, dhe me ti janë është kësaj, dhe çfarë zhylli farë, a pënish? Pse mëre po han mot? O, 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 e njëtë edhe pse po është mu, tha, ty tha, ty mu, tha. O, Gjemal, a pe heq pe qitujta e myta në kofet xhogerit? E, shef, në kom, kanë thonë ruju pikë me njerëzve që i kanë kthetrat edhe sytë si të vampirit. E, Lirije, unë e mira me të që që tash prit ti ec. Qope, veç pak, qope. Dilim bre, T'ja shkuj gojën ta qope. dilim bre jashtë atje, hec dilim jashtë, hec, hec atje. Hadriqi ta. Gjemal, o, Gjemal, kadal, kadal, Gjemal, Gjemal, prit, hec ko, hec. Ma vlla vjem, a the që do më na i qitë që ato rroga që u bo hales dolën? Që, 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 loga ta? Po dhe? Po, është zotë edhe rroga po dëna, a? Të ti more mëre, sa vjetë i ke bo për lip rroga? E din mëre që ti, bashkë me këta kolegët e tu, as njoni për juve nuk e meritoni me pas asnjë rrogë. E di që ju e keni zero njohuri të përgjithshme. Mas pori, unë, që, unë e kom njet me bo një farë lloj testi. Një farë testi standardeve evropiane që e ko emrin LGC Timi i, edhe ti ju heni qatë test, edhe ne kalofshi ju qatë test. Prema qofën që të me, me, me gjoker. Ha? Kur njetë, nuk ko, që, prit ta bëj një test, prit ta bëj një pyetje që të. Ja, ja, le- Ja, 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 ta bëj një pyetje, që test, hiq që të të tepi. Ta, eh, kur kali princ Vidi? Qa ka lidhje kjo me pasllak o Gjemal, po une këtu vi jo me thirrë me lo me fshije, jo kush ku ka pjell. Kë që ka lidhje, a? E, ka lidhje dhe mirë, Lirije, ka lidhje dhe mirë, se qështu të injoru djenin e përgjithshme, po shkojnë tani po të na i shpërlajnë trunin komplet frrt, edhe mo, pas, s'ko kur gja pej neve. He, s'ko, s'kije, s'po ka, s'ko, edhe ti, hera e por edhe e fundit që më lyp ti mu rrogë. Morët më të ortë. Su bo njeri as me fol, su bo. Ta unë të rejqë, ja pet me i për gjome. Allah, Allah, qa s'mon kjo tokë. Ha, qa? Jo, që e prit se po të kallzoj, a mos dashte ti me ditë me njerë më shku me qkip? Që? Qa keni mëre kështu me saba? A mos dashte me të kallzu unë ty me njëherë ti, kështu ruju se po ti këty na informacion. Ruju, e me dalë me qkip ti me njëherë anej. Hiq, kur gjo s'ka të re. Edhe në WC po shkoj. Allah, Allah. Shkoni atje klloba po pini drogje në për shisha më vini këtu më shërdhani. Qa po pini asi asi lanë gjithë fill dhe vaqa që po më vini po më shymeni këtu si, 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 si pluma. Ah. Pllak, moj pllak. Kush e me e bukra në botë? Ti. A ka në një ma të bukur se une? Jo e. O, veç po tutna po na vje kush se ma t'kisha puth që tash. O, ta hëngsha fislimën. Mirëdita, Zoj. Hej, më fal, a din qysh bëhet bre kjo zemra e kaltërt se në laptop nuk po di? Thash mirëdita, Zoj. Uh, Zonjush, Zoj, termi zonjush moti i ka hek prej përdorimit. për një me a? Po. Këqyre mëre që s'më kallëzojnë mu sen? Boll e mirë u konë valla, bash nice. Po dufka me himja u shru një email atë në vend, m'ju thonë me kthy. Oj qik, nuk ta kam porosit këtë orë. Unë e kam porosit orën tjetër, smartwatch, edhe se kam plan me ta pagu për gabimet tua. Prapja pas na huqa. Hej, po ngom bre se ndodhin këto huqje për një me, kom ndodhin se dyqysh puna keq ashtu, kur ta tregoj ta situatën, ki me më kuptu. Hajde, ulu, ulu. Qatë moment, ti e ke bo porosin, unë e kom konfirmu, bile hiq nuk pat nevoj me këqyr cilën orë, se saktë dita cilën. Edhe tash më boni mu telefoni. E qela telefonin, i shkon një shoqe jeme ish pas nda me frajer. Nesë, nesë nuk ish nda, pa e kujtoj ke qaj s'kam ju kthy mo, e tash unë isha në pozit pa lidhje, më jam shel, qysh më jam shel, mos me ngu, qysh mos me ngu, se s'u nal këtu kajt. E do me thonë, hajde zemër, hajde bre se ti je shumë e mirë se aj, hajde se aj, ti si aj mundesh mi gjetë një qenë, po aj se ti s'mundet me gjetë, qështu një dy orë i kom fol, e deri sa ma asaj ju harxhu krediti, edhe tani e buna porosinën e hina në gjirafa mall, edhe po nuk më kujtoj këtë cilën orë. Shumë e thjesht, ki mujtë me më thirrë në telefon, e ki pas numrin aty. Po qysh me thirrë në telefon ty, nuk e di a je i martum, nashta mundesh me pas grun aty e ta tesh, ajo thot, kush është kjo, pse kjo me të thirrë ty në këtë vakt, edhe nuk e di a ki fmi, se nuk kom qef vëlla me bo përçamje, se kur të këqysh nuk ka ma keq se me met fmija pa babë. Nga mirë, që ftyrë s'ki ma pa kur ma. A more vesh, firme lujt, kam gjetja një drynin kësaj firme. Po budallon se vi këtu e nuk shkoj te veni origjinal me porosit atje? Po hajt bre kape qe këqyre lëshoja edhe një sy. Ose vnoje ka ajo dora tjetër në shtatë rrin ma mirë. Po orë është, s'ki me sharri dru me të. Mu mi ktheni paret edhe u kry zoj ose zonjush qysh dush ti. Ti shkon e femna, bile. Ku më lule që ki më mytë. Nga birë. O, e kena bo mushoa, o ta qisha. E, më, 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 më. Nuk ty të thëmë birë, se në ty të kumojt me që të dy durët e mija, dhe të kumu shqy. A ti mu më msho, ti që me ka krejt. Kuj? E, pse jena të këshyrë murin? Mirë ki, ti, ti e shef ti i përcaktojsh rregullat, a bukon në shef krejt robt i kisha qi. Jo ty, po kështu punëtorëve në përgjithësi. Na për ty e dim shumë mirë që kur të vjen vera kadera ti më të bën. Fol që më thirre jes mos më lodh. E, e. Ha, fol more. Ec, leje, shko thirrma Basrin. Hec. Nisu. Po, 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 pash zotin le vajte fol që seriozisht, tash me marr seriozisht. Ku më seriozisht ti pe merr më s'ki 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 durim 2 minuta më ngu. A di pse s'kam durim? Se jam i gatshëm me më ngu, ti merre si shenjë gatishmërie. Fol më shpejt ec se jam i gatshëm me reagu menjëherë. Më ngon. Hmm. Jena ka duna me hi me vjedh lule mallin. Kon? Me vjedh lule mallin, me vnu se çerapat grave në fytyrë, trap edhe me hi mrena. Ja dhe ja, ja, shumë ide e pa me diqysh me çerapa. E kena pa 100.000 filma, 100.000 serial, 100.000 sene, diçka më kreative, diçka më të re. Që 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 toli, hem sigurim, hem kritik i artit, a? Po zotin, a mos po të m'ja dhom një temë kësi autoktone? U! Ah! Unë e bona Halili, ti bonu Hajrija, unë Halili me koli, tek, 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 ti Hajrija, të me fustan. Ha? Se ku, kush janë këta, si në gjo? Ti si në gjo, ha? Të zlutën. Okej. E, e, ngom, e veç pak, e, e, e shka me bo tash? Ti shka me bo tash? Po. Kur gjo, veç kena mi do maska, me hi mrena, mos më na njoft ata neve, e morëm, hina mrena komplet, e morëm, e morëm ata mollin që e kam blet ri, edhe hina kom tinkës, në kacë frap, edhe dalim jashtë, edhe ti me rrogën, shlirohem, knaqem krejt. Veç pak se i kom disa pikëpyetje. Hajde. E para, për shembull, po më duket shumë ide e pa me ajo, kisha thonë me hi si do fise të indianëve. Për shembull, unë hi si fisi, fisi Apache, ti hi si do fise tjera, për shembull, që janë Gash, Krasniqe, që që që. Luet Roland, nuk ko të bëj këtu me qysh mu vesh, me tema, me sene, s'është kjo maske n'ball. Veç me mlu diqysh ftyrën, edhe me hi mrena, që kaq, mos më na identifiku. O, veç me mlu ftyrën, a? Po që e kom zgjedhën ne? Hi me kapush të motorit, hi, e qes kapush të motorit, ajo këtë zi, nuk shina kur gjo, hi mrena, edhe do këmi ma të rrezikshëm, edhe e, ti ma marrësh një shurdhuse, një altime shurdhuse, tju, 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 edhe u kryt, kryt punë më njëherë. Ta marrë një kësi të lodrës, apo merr vesh, si që në përzhi tinkën aty. Lodër, lodër, thash edhe une. E, po qashtu, e, the hamamin. Ngom, edhe e dyta, e dyta, e, e dyta po thom, ndoshta është një me paralajmëru tinkën. Se nashta, nashta nuk është mirë shpirtnisht ajo, edhe nashta, nashta maron shtatzon. Po jo normal, qysh më me paralajmëru Tinkën, me shku mi kallzu Tinkës, Tinka kallzon Lulës, Lulja më kallzon mu, unë të kallzoj ty, ti kallzon policisë, na arrestojnë krejve, i tranu. Po unë jo. shkoj polici direkt. Po edhe normal që shkon, edhe qyre çka, shkon i hin Tinkës, le traumatizohet pak, çka, na krejt traumatizum jena, i ka përcen. Mirë e ki. Edhe e treta, edhe e treta, çka përfitoj unë për këtë rrezik që pe ndërmarri? E, çka përfiton? Ti fiton leje qëndrimin në Prishtinë edhe rrogën. Po a? Ani, ani mirë shumë. Ngom, e, edhe asi, e, e, a po shkojmë? Hajde po shkojmë. Hajde. U, uh, pak, prit. Për pak me harru. I, qyre. Nuk mund na të dytë bashkë me shku aty, apo din? Dush me shku veç ti, se ngom, me hi unë aty, apo merr vesh, bëhom kallabllak e sene, edhe unë kom nevojë me shku aty te kafiqi me nejt para kamerës, me fitu alibi, apo din? Ata më shohin që më konë aty, e se din se qyre. Me të zonë ty, thëjnë, e, a din, qa, e, tu, lesh këtë lujt pam pam, piti piti, si fëmija, apo merr vesh. A më më zonë mu aty, u, bëhet puna, më të këme ka krejt, apo din. Do me thonë, do me thonë, koka, koka mundësia mu mu qive robt, mu komplet. Po, po, jo, po, ja, se çfarë, ja, po, se ty s'të marrin seriozisht, je si fëmija, më stani. Hajde tash. Ani te, hajde nisu. Veç pak, veç pak, që shumë ndoku si nëpër filma. Ha? Veç, nëse ata vjedhin për miliona, unë po vjedhi për një rrogë të korit. Edhe për leje qëndrimit në Prishtinë. Hajde tash. Po, hajde shihemi. Hej bro, ç'kemi? E zuna! Kem të zune. Ku je ti që tash? Ku je kështu? Jam në Transformo Fitness duke medituar. Ah. E kënde, kënde, kënde zure bro? Se, lulen. Lulen, dhe si e zure lulen? Si e zure, një 2 litra tomël që të i mora, tani një filxhan tharëm, e pshtilla kështu me safrabez mirë, edhe ja bona Qështu e zuna? Qysh e zuna me farë pyetje pa lidhje, po? Po, hajde, hajde, urime, urime atëherë, rast i mirë për të festuar. Hajr paç për hajr edhe ty, veç tash të kallzoj se e kena bo kështu mos me fol. Dhe pak të sive ju lutem se... Atëherë po tako... Po tako... Qysh? Po takohemi nesër, a? Pse më taku? Po ta shtjellojmë dhe analizojmë gjendjen e re. A kupton? Jo, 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 unë veç thirra me të përshëndet, a din se tash jam i zënë, te nuk kom vakt unë mu tarahen me dostat e poshtë e nalt, në shpi me nejtë në bijama aty, pra shpia sa nej mos ill. Ibrahim, merre shtruar dhe dëgjo të lutem. Këshilla ime deri tash nuk është asgjë në krahasim me atë se çfarë do të jetë në, në të ardhmen. Po pse, ça po më duhet tash, tash e zuna, ça dreqi po më vyn ti? A, të vyj, të vyj edhe të çuditesh bile. Edhe të lutem, bëhu pak më modest në një qifsha. Se tek ajo e fundit nuk e ke zënë vetëm ti, po e kemi zënë së bashku ne kështu me këshillat e mia. Qa po do me thonë be jaran ti me këtë punë, se më ke lulja lepër aty. Po matematikë thjesht është i bro. Që sa një lulin, hajt tregom. Që dy vjetë e një. E, po me sa, një, sa ka që më një mua? Pa, një tri javë së shtu. E po pse se zishe që një vjetë e 11 muaj dalë ai dalë? Ha, tregom. Ej, doktor, hajtë se do në më shku se të më prit femna. Cë. I bra, mos ma ndërprit. Sinqerisht i hidhrom, ja ku po ta them, mos ma ndërprit, lutem. O, o ti djalë, ajo më zuni mund dash me ditë, as s'është merite jotja, as e jemja, s'ki qa këtu. E di, e di se ashtu ndodh gjithnjë, por ama ka, kanë qenë sjelljet e, e tua nga këshillat e mia që t'i kam dhënë dhe prandaj ke ndizur. Po, po, amo, ti, një, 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 lam, I, Ibrahim, Ibrahim, mos ma ngul se kemi më lype s'kemi më gjetë, po tregoj, Ibrahim. Edhe më e qi e nonën, qi psikologun e nonës, se më ke lulja pul këtu me ta, me ta do ka qikun. A, a, alo, Ibra, Ibrahim, mos, mos e ndër... Ata qifsha fare në Bogarit Kystendilit, aq. Niva, se pas na nalë veç kamerën. A, jo, jo, thash, po vazhdojmë me meditimin. Rrugën e nonës. A, dëgjova, dëgjova çfarë the. U, e pas na nalë veç këto, ja se e kom nalë, ku më nive ti? Hajt, miru pafshim. Se i kaljo rrugën e nonës. Sadik, s'kom disponim, rrira. Kush o? Nora? Ora, sa? Nora Jeti. Jo, ma Jeti, çfarë unë jam, Basri Elshani, mës... A ti je Nora? Po de. A më të yrë? Unë me hinë zyre. Po normal se ti ka, ka garë s'mundësh. Pa gjithë, pa, pa, i kajnë. Fal. A një fëmijë Jo, po më në po, qëtash. Po, po ka mundësi. Po një, për juve ma. Ti. Nese. Qy qy. Faj se ma hupe topin. Qy topin, çfarë topin, po s'kom top. S'kom top. Nora. Arbnora, veç më dola drejtën tim. Jo, jo, veç Nora. Nora. E shka është problemi? Oh, problem s'kam. As jam e tjetër kanë. Kom një punë, një punë, kom hi në punë, në punë të re. Një për hajër, ti po dushe me qaros? Po. Oh, fa për shako, ti po dushe me qaros? Sadik, Sadik, qyr, sho, ne unë aty, që tani ti këta, qyr Sadiki, qysh, qysh vezullon. Tiki, so cute, edhe unë kam një peshk. Peshke, valla, se ajo e jemja hec pak si qështu, qyre ky si Po shihet që mashkull. Nëse, ajo jemja ka emrin Ajten, se ma kanë shpif bre me do emna Goldie, Sushi, Nemo, po e që heq, Ajten, i dhit. Edhe ky, edhe ky ka pas emrin anglisht. E ka pas emrin anglisht How Dick. Unë jam po mas e shit, e pa po Sadik. Po sa po Sadik. Bjere në ditë, bjere në ditë Ajtenin këtu, bjere në ditë Ajtenin këtu, edhe njoftohen këta dhe nashta na bojnë na i vo, na i san. Po. Po. Hajde të ma të vo, do të me bo këta për me mujt na mi, mi pjek, na jom leta. Jo, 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 nuk po menoj ashtu, jo as i vo, jo më më nëzërzoj, jo as i vo. Se unë... Jo, të nguc. Ah, ah. Basri maj veten. Nora, Nora. A muj me të pyt? Po. Po, s'ta bona pyetjen, më fal. Na shta që pas ta menua, si pas ta qitë. Ah. Shka punon, Nora? Nora punon Spix. Është një kompani për shërbime Shërbim ndaj klientëve. Po, më që e kom, a e qëta? Si, që, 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 Po. E, po veç aty do të me fol mirë, do të me fol rrjedhshëm, do të mu kuptu çka po fol se jeton kohën tu i shërby klientave. Edhe dikush më tha që të i keni preparat Në baza bimore, më ke parasysh, unë shumë dua bazat bimore. Dhe pastaj ajo do të më bëj të flas më më rrjedhshëm. O, o, rrush. Faleminderit. O, o, rrush i thatë. Urdhëro. Jo, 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 s'menova ashtu, menova rrushi thot, është ilaçi kryesor preparati Për me plot me fol ah, rrjedhshëm. Po, okay. jo, jo. Oh, se krejt po më thonë që jam dobësu diçka, jo, po jo. Thonë që po më thonë jo, rrush. Veç aq, rrush i thatë. Jo, ti mundesh me shtu edhe kadaif pak jemi ja, të ba tema për shi, ama rrush i thatë është ai adekuat. Kyrizim. Po, kyrizim dikush i thotë. Shumë dhe dojsh, shumë mirë koka që kjo, shumë mirë, më sa mund të pasoj. Sa duhet. Kur gjo, 83 euro, 83 euro i kisi, i kiqë, më 83 euro, pja lypë, më qikës tonë, kjo femën që sa i mirë koka, më sa mund, mos ja lypë, që ti veç xhepit tonë. Kur gjo s'duhet, më falë se unë shumë në herë mbena, foli vetë me veti, oh, kur gjo nuk duhet. Shumë për po desha, bre. Ah, edhe unë, shka tha kush. Ngom, nëse pak insistojsh ty, na mujmë me dalë me pi kafe, ana i sa, në dhe i lojmë Sadikin me Ajtenin bashkë, Gjysore, na dalim një orë, dy orë, një nata, dy nata, mos hamër mu, e të s'pi thonë. Po dhe, e kam një parandjen që ko me pa shumë, ko me të pa shpejt, e, e di që ko me të pa shpejt, edhe ko me marrë edhe Ajtenin, me vete edhe këna mu pa, këna mu pa. Po, shë kjo, me veti. Tonë, arrivederci! Arrivederci. Kam dul më që jo, arrivederci. Moj, veç pak moj, vetë shujt. Qysh më lypja pse qysh më zemorë 83 euro, ti e budall pse që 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 83 euro. Po ta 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 treshin ajo. Sa e mirë është kjo kuku, sa i kisha bua vetë me veti. Qa ki mëre me laqet. Ongjë, ongjë që të më. Qa ka më e lëpë? Kush? Ibra, o, shukurdisi me kun, sa o ti dhe Bajram. Po qa ko me ditu në çka ka Ibra dhe çka më intereson mu, mu më intereson veç ato rroga kur puna i qet gjemaj. Shu, ha, ja nisi ta kuizi. Lepe ta kuizin po kallzom rrogat ku se jam jetë pa ble sene. Ja, e lule, e se që, se tash dolin, mos dolshin se dolin nesër, i keni në kontua. A që folim edhe nesër pra në ti. Që s'mu shi me zonë, po ai ike, ike sa i shpejt, ai, ai për qëtë punë ka ushtru, që punë e mirë, edhe ka ushtru ai shpejt, i një që me helikoptera, me gjithë shka, po badihava, se ish kur e stërvitën, bile bile gjushe me strellë, po pjetë, po, po badihava kur që hiq. Lule, e bën të ri mirë, ajde diçka Që veç pak. Ajde që të... Të drejtë që më bo? Shef, nuk funksionon plani, u dasht me thy në gare komplet. Po pse bre bir? Qysh bre bir, pse? Ngom, ngom më bir, kur shkova unë aty mrena mu avullu, mu avullu gjomi përpara dhe mu kërke syni. Edhe u dasht me qel gjomi për me kru syni, se s'mu ishe me nejt. Si e kom qel gjomi, veç ku ka thonë në dorë. Oh, thash, tinka, edhe ke vonë me mshet identitetin mo. Mu ty qifsha, su ti qifsha, hu? U cilin se veç njëri mu ka kru. Mm, ta krufsha gjenozën për tabuti ta krufsha. 900 milion ona në ti që unë ty javdin. Uj, edhe thosha, i thosha po vesh si indian, po badihava. Po qift indiani nonën. Cili ai kryesoria? Ai kryesori me atë pupla shumë që i ko. Qaj! Lule, më fal. Çka më fal? E kom idh shumë. Krejt porosit ja kom huq. Qysh? Ja kom huq porosive krejt. Qysh e ke huq porosive krejtin? Qa e tu thonë? Cilat porosi? Në lule mall. Krejt komplet, a? Krejt komplet. E din çka do me thonë asnjë? Nuk e të polë shuj. Asnjë si duhet se kom kry. A je be normal Tinka, je, a di që prej ditës parë që je tu ardhë më ke qitë në humbje? E, e meritoj mos me më fol din dit. Një dit? Hajde se nesër unë e ti takim edhe Jamesi në ora 8 mëngjesit. O Lule bre, po menova nesër mu vonu pak se e kom lënë terminin për thoj. Oha! A e po që ke të qilo në kërrik, kres. Oh, e lule ngum, ngum e kum bo, e kum... Çka ke bo bre? Çka ke bo? E Hajde. kum shkujt edhe një strof tjetër të asaj kongës. A e pas ke knaq. Jo, shumë është e mirë. E pas ke knaq. Po. Hajde op, zhdoku. Zhdoku. Shko po, po. Ko? Ta marrë një furdomanin qëtu? Mere, mere. Ka ka me këto kështu? O, degenerim total.